kapitulli 16 Rizgjimi me pjetrin ditën e rëshajave Mbushja me frymën e shend Dhe unë do t'i lutë e matit Dhe i do t'ju japë një ngushëllu e stjetër Që do t'i qëndroj për gjithmon me ju Frymën e së vërtetës Që bota nuk mund t'a marë Sepse nuk e sheh dhe nuk e njeh Por ju e njihni Sepse qëndron me ju dhe do të jetë në Ju nuk do t'ju lë bonjak, do të kthehem të kju. Gjoni, kapitulli 14, vargjit 16 deri në 18. Pasajji nga shkrimi Veprat, kapitulli 2, vargjet 1 deri në 4 Kur erdi dita e rëshajeve, ata ishin të gjithë bashkë, në një mëndjet vetme në të njëjtin vënd. Dhe befas nga qëli, u bë një ushtim si ajo e një ere që frymë furishëm, dhe mbushi gjithë shtëpin ku ata porinin. Dhe atyre ju duke në gjuhu, si prej zjarri, të cilat nda eshin dhe e zinin vënd, bise cilin prej tyre. Kështu, të gjithë mbushën me frymën e shend, dhe filluan të flasin në gjuhë të tjera, ashtu, si fryma e shenjtë u të të shpreheshin. Të mbushesh me frymën e shenjt. Disa vite më parë, një pjesëtar i kishës që udhëhiqja më tha se kishte frikë nga fryma e shenjt. Kjo mu duket çuditshme, sepse ai ishte një pastor i vajosur dhe një udhëheqës i shërbesave denominacionale brenda shtetit. E megjithatë, ai tha se kishte frik nga frima e shendë për shkak të e primeve që kishte vënret të këtë tjerët që shpalnin se ishin bushur me frimën e shendë. Frima e shendë nuk është një forcë, një influencë apo një fuqi. Frima e shendë është një personë. Nuk ka asë një arsue që të kesh frik për e së e shendë. A i gjithmonë do të drejtoj në mënyrën e duhur, në gjithshka që është e mirë për ty dhe mbretërin e përëndisë u dhe heqja e ti gjithmon do tjetë e drejtë dhe vullneti i përëndis. Te kefesianët kapitulli 5, vargu 18, ne urdhërojmi të mbushemi me frym. Me që nëse ky është një urdhërim, do të thot gjithashtu që është e mundur që të mos jesh i mbushur, që do të thot se ne mund të umbasim plotësin e frymës së shendë. Në greqishten e vjetër, fjala mbushur është në kohën e tashme dhe për rjedhoj në kupton një veprim që vazhdon. Pra, ne jemi të urdhëruar qdo dit që të mbushemi me frimën e shenjë. Diel Mudi tha, Unë besoj fort se në qastin që zemra tona zbrazen prej krenaris, egoizmit, ambicjeve dhe gjdo gjë tjetër që bje në desh me ligjin e përëndis, fryma e shend do të mbush gjdo qoshe të zemrave tona por nëse jemi plot krenari, mashtrim, ambicje dhe me shpirtin e botës, atëherë nuk mund të ketë vënd për frymën e përëndis. Ne duhet të zbrazemi për para se të mbushemi. Të gjoni kapitulli 20, vargu 22, Jezusi i hukati frymën e tim bidi shepuit, dhe ata morën frymën e shend. Më vonë, si të shohim të gveprat kapitulli par, vargu 8, Krishti u tha atyre se do të merrni në fuqi pasi fryma e shenjtë të vinte mbi ta. Kjo fuqi tregon se diçka po ndodh nga brenda. Fuqia që sjell rezultate nga jashtë. Ata do të bëheshin dëshmintar të Krishtit. Si mbushemi me frymën e shenjtë? Tek veprat kapitulli 2 Dishepuj tashmë ishin të Krishterë dhe ata e dinin këtë. Të humburit, më katarët, nuk janë të mbushur me frymën. Që të mbushemi me frymën e shenjtë, ne duhet të dimë se jemi me të vërtetë të shpëtuar. Më pas, duhet të bindemi për nevojën që kemi për të mbushur. Duke u mbushur çdo ditë. Nëse mendon se mund ta jetosh jetën e krishterë, Duke pasur një jetë të mirë, morale dhe duke mbajtur ca regullat të caktuara, gabon në rënd. Dishepujt pritën për 10 ditë, duke u fshehur të friksuar në Jeruzalem. Ata kishin frikë sepse ky ishte pikërisht qyteti ku kishin kryqëzuar Krishtin. Ata pritën në një vend armiqësor, por pritën në bindje. Dishepujt ishin të dëshpëruar. Ata e dinin se kishin më shumë nevojë për Perëndin jo vetëm me ta, por në ta. Nëse je i kënaqur me atë gjendje në të cilën je, nuk ke për të provuar mbushjen dhe plotësinë e frymës së shenjtë. Nëse thua, do të bëj këtë ose s'do të bëj atë, nuk mund të jesh i mbushur me frymën e shenjtë. Kur thua do të ose s'do të, atëherë je ti në kontroll. Të jesh i mbushur me mbushëllinë e frymës së shenjtë, varet nga të qenit një vegle e dorzuar. Kur je një vegle e tilë, ti heqë dorë nga kontroli dhe i përgjigjesh në bindje dhe në nështrim përëndis. Ti ke një qëndrim dorzimi dhe për Hapi pasues është pendimi. Pendimi është një ndryshimi zemrës, mëndjes dhe sieljes. është një akt vullneti, me antët të cilit i adorzon gjithë shka sundimit të krishtit nuk e cënë më duke kryer veprime formale dhe i dorzon gjithë Jezus Krishtit, duke i dhëmë për ndisë kontrol të plot të jetës tënde. Tek luka kapitullin një mëdhjet, vargu tre mëdhjet tuet. Aqë më tepër, ati juaj që ju e lorë, do t'ju dhuroj frymën e shendë atyre që ja kërkojnë. Që të mbushesh me frymën e shendë, ti thjesht duhet të kërkosh. Kjo do të thotë që ti e dëshiron atë nëse nuk e kërkon, a i nuk do të vi. Së fundmi, duhet të besosh se jenë bushur. Ndërsa i bindesh fjallet së përëndis, dhe jeton gjdo dit në pendes, përëndia të mbush me frymën e shendë. Êshtë dëshira e përëndis që të mbushesh me frymën e shendë. Ti nuk kepë se të ndjesh, apo të prekësh, por mund të dish nëse i dorzoesh kretësisht krishtit. Ti e provon mbushjen me frymën, me besimin ndërsa jeton në bindje ndaj fjalës së Perëndis. Perëndia e dërgon frymën e shenjtë që të na aftësojë për të jetuar jetën e Krishtit dhe për të përlevduar Krishtin. Rezultatet e të mbushurit me frymën e shenjtë janë fuqia, guximi dhe një dieni e re dhe ndjeshmëri ndaj gjërave të Perëndis. Krishti bëhet vetjeta jote dhe fryti i frymës së shenjtë shihet një jetën tënde. Ti po ashtu, provon një preje të vërtet, preje në zemër, mëndje dhe trup. Ne dë gjithë kemi nevoj për frymën e shendë gjdo dit. Ne duhet ta përvecojmë këtë mbushje me antë besimit dhe të kërkojmë për vojen. Nëse kjo mbushje vonohet, ne duhet ku ngullmojmë me besim, duke besuar se përëndia na e ka dhëmë plotësinë dhe do të na jap edhe bekimin e përvojës. Të trishtosh frymën. Ne mund ta trishtojmë frymën e shenjtë. Mund ta shuajmë dhe mund t'i rezistojmë frymës së shenjtë dhe madje edhe të blasfemojmë ndaj frymës së shenjtë. Të gjitha këto kryen nga mëkati, që vepron në jetën e një personi kur nuk arrim të merremi me mëkatin ton, duke lënë të parrfyrr ose duke mos e burastisur. Tek Ezekieli kapitulli 36, vargjet 25 dhe 26, Perëndia ka premtuar se do të na pastroj. Pastaj, pas këtij pastrimi, ai do të vër frymën e tij brenda nesh, ose do të na mbush me frymën e tij të shenjtë. Tek vargu 27, ne na thuhet se pse pastrohemi dhe më pas mbushemi. Do të bëj që ju të ecni sipas statuteve të mia dhe ju do të respektoni dhe do të zbatoni në praktik dekretet e mia. Plotësia e frymës së shenjtë duhet të kërkohet, të merret dhe të ruhet në mënyrë që të mbushemi me Perëndin. Kjo mbushje e frymës së shenjtë na aftëson që të dimë dhe të bëjmë atë që dëshiron përëndia. Vetëm kur pastrojemi dhe pastaj mbushemi, përëndia mund të në bëjt aft të bëjmë punën e ti. Në planin personal Në librin Jeta e D.L.Mudi, kemi një të regim të thjesht për prekës të të paisurit me fuqi ja si është mbushur a i me frymën e shendë. Viti 1871 ishte një vit kritik për karjeren e Zotit Mudi. A i pa e kupton të gjithë e më shumë se sa i pa aftë ishte për të kryer shërbesën e ti. Një uri dhe etje e madhe për fuqi shpirtërore, u zgjuat e a i me ante një shëmbulli të dy grave që vini në takime dhe uleshin në reshtin e partë të karigeve a i mund të shikhte nga shpreja e fytyrave të tyre se ato po luteshin. Nga fundi shërbesës, ato i thana ti. Ne kemi qënë duke u lutur për ty. Pse nuk luteni për njerëzit? I pjëti mudi, sepse ti ke nevoj për fuqin e frymës, i thana ato. E pse pas kam nevoj për fuqi, i pjëti mudi. Duke folur për këtë episod, disa vite më pas, a i thotë unë mendoja se e kisha fuqin. Unë kisha bashkësin më të madhe në Chicago dhe kishte shumë konvertime. Unë isha në një farë mënyre i kënachu. Por, këto dy gra vazhduan të lutem për mua, dhe fjalë e tyre plot zel për vajosje për shërbes të veçantë më bëri të mendoja. U kërkova atyre që të vinin e të flistin me mua, dhe ato i derdhen zemrat e tyre në lutje që të mbushesha me frymën e shendë një uri e madhe në shpirtin tim pasoi. Nuk e disë se që farishte. Unë fillova të thërisja si kur më parë. Kisha atë ndjenjen se nuk doja të jetoja nëse nuk do të kisha këtë fuqi për shërbes. Një uri për fuqi shpirtërore vërshoj mbi të. Nuk më bëj të lutesha thaji. Nuk mund të lutesha dot, por vetëm qaja gjatë gjithkos që përëndia të më mbushte me frymën e ti. Një ditë, në qytetin e New Yorkut, oh çfarë dite, nuk mund ta përshkruaj dot. Aq e shënt sa ishte kjo përvojë. Pali pati një përvojë për të cilën nuk foli asnjëherë për 14 vjet. Un mund të them vetëm se Perëndia mos bulua dhe pata një përvojë të tillë dashurie sa që më duhet t'i kërkoja atij që të ndalonte. Shkova përsëri të predikoja. Predikimet nuk ishin të ndryshme e nuk paraqita ndonjë të vërtetë të re, por me qindra u konvertuan. Edhe sikur të më jepnit të gjithë botën, nuk do të mund të kthehesha aty ku isha përpara kësaj përvoje të bekuar. Do të ishte si pluri i një peshoreje. Nëse Dill Mudi kishte nevojë për të mbushur me frymën e shenjtë, sa më shumë kemi nevojë ne për të dhe që ta kërkojmë atë. Evan Roberts, minatori që përëndia e ngriti fuqishëm për të nisur rizgjimin shpirtëror në Wells në fillimin e viteve 1900, unë bush me frymën e shendë. Për 13 vjetë, shkruan Roberts, u luta për frymën, dhe në këtë mënyrë u drejtova për të lutur. William Davis, që ishte dhjak, tha një mbrëmje, që ndrojë gjithë një besnik. Po, si kur frimat të zbriste, dhe ti të mos isha aty. Kujtoni thomajnë, qëfar humbje pati e i. Thash me vete, dua të marë frymën, dhe shkova në takime pavarsisht nga moti dhe gjdoloj vështirësie. Shumë herë, kur shihja djemë të tjerë që vazhdonin të ecnin me botën, të ndoesha që të kthesha dhe të bashkoesha. Por jo, i thash vetes, kujto vendimin që ke marrë, dhe vazhdova rrugën e nisur shkova besnikërisht në të gjitha takimet e lutjes për 10 apo 11 vjet duke u lutur për rizgjim. Ishte fryma që më nxiti të mendoja kështu. Në një prej takimeve të mëngjesit, që Evan mori pjesë, unë gjithëtari, në një nga lutjet e ti, i kërkoj i Zotit që ti përkulte ata. Shpirti duke i si kur po i thosht e Robertsit, për këtë ke nevoj që të përkullesh. Robertsit thotë, Ndjeva një forcë të gjallë të vërshonte në kraror, që sa vinte e rritej dhe më dukej se isha gati të pëlcisja dhe krarori më vlonte. Qfar vlonte në mua ishte ajo që thuet të gvargu, perëndia e tregon dashurin e ti. Unë rash në gjuj duke më shtetur bryllat në bikarigen që kisha për para vetës, lotët më rritë një faqeve dhe djersa më rritë të lumë. Më dukej si kur po më shpërthen të gjaku. Disa pre miqve u afruan që të fshinin fityrën. Ndërko, a i thëriti. O zot, më përkull, më përkull. A të herë papritur shpërtheu lavdia. Roberts shton. Pas përkulljes, një val pache e erdi në mua, ndërsa të pranishmit këndonin, e dëgjoj zërin tënd që më mirë pretë dhe ndërsa ta këndonin, unë mendoja për përkulljen në ditën e gjykimit, dhe unë busha me dhemshuri për ata që do duhet të përkullin gjunjët atë ditë dhe qava. Që preja saj dite, shpëtimi i shpirtrave u bë një barë në zemrën time. Që nga ajo ko, kisha një dëshirë të zjartë për të përshkuar në barë Wellsin. Përvoja e dy personave, nga të regu për të mbushur me frymën e shenjë ne kemi nevoj për mbushjen e ti, që të mund të përjetojmë marje e fuqis nga përëndia për t'i shërbyer sa më mirë. Kryesoria është që të kërkojmë përëndin dhe t'i kërkojmë përëndis të në mbush. Për këta njërës, të mbushurit me frymën ishte një qast vendimtar, pas i kishin kërkuar përëndin dhe ishin lutur ati për mbushëllin e ti. Kështu e përjetoj mbushjen me frymen e shend edhe F.B. Mayer, një predikues që predikon të shpesh në konventën e Keswickut, nga fundi i viteve 1800. Në nëntor 1884, duke folur për City Stad dhe Stanley Smith, të cilët ishin dy prej shtatë studentëve të Universitetit të Cambridge-it, cilët vendosën të bëhen misionarë në Kin, në moshën 37 vjeçare dhe për një pastor të asaj periudhe, Meyer tha: Unë vurare, se këta djemë të rinjë kishin diçka që unë se kisha, që ishte për ta një burimi vazhdushëm preheje dhe pacheje. Pra nda i pjëtë ata, si mund të jemë si ty? Charlie Stud e pjëti mejerin nësa i i ishte dorzuar krishtit që ta mbushte atë. Dhe a ju përgjyq kështu. Po, në përgjithësi mund të themë se po, po nuk e di se qëfar kam bërë në mënyrët veçantë. Një mbrëmje, pas mbyllje së takimit zyrtar, disa prej nesh që ndruan për të lutur tek çadra dhe për shkak se i udhëhoqi grabi, ata u bën të zhurmshëm. Meyer u fut në çadër për të parë se ç'po bëhi dhe shkoi te Manor Brow dhe drejt vendit më të lart duke ndier se kishte ardhur koha kur duhet të kem gjithçka ose të kisha një zemër të thyer. Wenda poshtë e lartë dhe i thash Perëndis, un duhet të kem më të mirën nuk mund të jetoj më në këtë mënyrë. A i duke i si kur digjon të zërin e përëndis në shpirtin e ti. Merë frymë, mbushu me ajer, dhe ndërshë sa mbush më shkrit me ajer, le të futet brënda zemrës të ndë përëndia. Në, në qëtësin e kodrinës, a i hapi tërqanjen e ti përëndis. A i nuk ndje u asë një valj ndje një ashtë tjerë zakonshme. E gjise nuk ndje gjitha a i, unë pra besoj se si zotë i është besnik dhe që nga i qast, shërbesa e ti i dha të drejt. Unë besoj se shumë të kryshteri ja kanë dhëm vetën kryshtit në një mënyrë disit të përgjithshme. Ne duhet jemi specifik mbi mbushjen e përdiqme me frymën e shenjë, gjdo dit. Si që thot im të shkruesi, gjithë është e kod nëse fryma e shenjë nuk zbret. Ne mund të mbushemi me frymën e shenjë. Ne duhet të kërkojmë vazhdimisht mbushëllinë e tij. Pasazhe të tjera biblike mbi të mbushurit me frymën e shenjtë. Gjoni kapitulli 14 vargu 26. Kapitulli 15 vargu 26 dhe 27. Kapitulli 16 vargu 5 deri në 14. Veprat kapitulli 1 vargu 1 deri në 2 Korintasve, kapitulli 13, vargu 14. Kolosianve, kapitulli 3, vargjet 15 deri në 16. Lutje biblike për rizgjim O perëndi i hirit, kam nevoj për pranin dhe plotësin tënde në jetën time. Më mbush sërish me frymën tënde të shendë le të nisë rizgjimin e mua. Kisha ka nevojë atë për një derdhje të pranis tënde. Na mëso që të vim së bashku në një mëndjet vetme, ashtu si në ditën e rëshajave. Më zbulo më katin, më trego regondo një sferë ku nuk jam duke ecur në unitet me kishën. Më mëso që të ruaj unitetin e kishës. Më të se ku nuk jam bindur fjales tënde. A jam një admirues besnik i kohësime, i aftësive dhe dhuntive të mija, apo thesareve të mija? A jam besnik në ajtë vërtetës tënde? A e ndajatëm me të tjerët? A jam besnik i kishës? Më trego o Zotë. Zotë, unë kam nevoj për frymën e shendë që të vini jetën time si njëre vrullshme, ashtu si që bëri ditën e rëshajave nuk mund të jetoj jetën e krishter, pa frymën e shenjtë që të jetoj për mes meje. Derë dhe frymën e shenjtë, dhe me jep një vedie të mirë të gjërave shpirtërore. Hapi sytë e mi shpirtëror, veshët e mi shpirtëror për të dëgjuar dhe mëndjen që të të kuptoj. Le të shfaqet në bushëllia e frymën së shenjtë një jetën time. O atë, më dërgo zjarin pastrues, më konsumo më mbush me frymën e shenjt dhe më transformo. Ta shpall fjalën tënde te çdo grup njerëzish me të cilët jam duke u shoqëruar. Më mbush dhe më përdor për lavdin tënde. Të falenderoj. Ti je i lavdishëm dhe i shenjtë, dhe unë të lavdëroj. Vazhdo të ndezësh në mua një pasion për të lutur, për të dëshmuar dhe për të të adhuruar ty. O Zotë, dërgori zimi në mes të popullit tëndë. Në emrin e Jezusit, Amen. Pyetje për reflektim Pyetje e parë Si e di me siguri se je i shpëtuar? Cilat prova ose frutet të shpëtimit tregojnë regojnë një jetën tënde? Pyetje e dyë si e ruan mbushëllin e frymës së shenjtë në jetën tënde? Pyetja 3. A jeton me pendim dhe në nështrim që të mbushesh çdo ditë me frymën e shenjtë? Si lutesh çdo ditë që të jetosh në nënshtrimin e Perëndis? Pyetja 4. Ne mund ta humbasim këtë mbushje të frymës së shenjtë kur nuk i nënshtrohemi Perëndis. Cila ka qenë një nga gjërat për cilën Perëndia të ka folur kohët e fundit në fjalën e Tij? Kur ka ndodhur kjo? Pyetja 5. A je jetur për të marrë më shumë nga fryma e shenjtë? Si e kënaq ti këtë etje? Pyetja 6. A mund të shohin të tjerët frytet e frymës së shenjtë në jetën tënde? Cilat janë dhuntit që ai të ka dhënë? dhe a je duke i përdorur ato për të ndërtuar kishën dhe për të lavdruar atë? Diel Mudi, ashtu si dhe të tjerët, janë shëmbuj të atyre që janë bushur me frymën e shendë. Cili është shëmbulli yt? A je ti një shëmbull për të tjerët?